Kënë youtubera, kënë kemi në mirë sërët në Gamecast TV, unë jo me ci, jëmë qëtu me Arbin, është Arbi, është ushtari i vërtet, pa pikë fjale, gjdo lojë e luj me ta një Xbox. Edhe është pilot i mirë, qështu që nuk tut në mëjë pëton në aeroplan, veç i shala nuk në ngull dika kërështar mjegle. A ka vend për para, ja? E dita se o Pare, ti mjegu. mas. Ka dole Ka tash mos... vet, ti unë ti din unë piloti, ja. Qëna, e, qëm dika në farë në moj e nelt. Jo, më, le en ti. Prit. Së shë kërkon. Qëm bi që ato kulat shdrypi me snajp. Ate, ku budon? Ku që shtak shafut në kry, po së po bën. Kulat të Po qëtu ku jem të gjuj, të dëj. A, që tu nërë ta? Po, Po, qëtë. qo manel, qo manel, qo manel, qo manel. Ka të zëm kur mu gjujt. Ti më rëkë shërë, të zbudi. A, ungula. Ha? Ungula, rash dika. Ha, ta shkan me më hongër, pa pjekje. A dhe mere, bej! Arbër, a mund është me arme marë? Po je, Afro, u qëto. prit. Hajde ta provojmë, hajde. Ha, ule, ule, ma shumë, ma shumë, ma... Mere edhe njerë më plenë që si mundesh, edhe vi atë merëm. Mere që në dush atë merëm qëtu, a përshë ku jëmë? Po, shakuj. Hajde ta provojmë edhe njëherë. Hajde, që të qe vjen mere. Afro, hajde, apo më shë? Po, shoh. Qëtu hajde mërëm? Për të pojë për qëtu. Hajde, hajde, që ashtu? Manel, manel! A, po, pru ma tenken. A dola? Po, dur tenki, të marrë qëtë artillerijë. Mera edhe pruma. A, dhe që po një rri që tu. Inshallah nuk me e kush e i. Jo, mërë, s'ko kush e ti. Pi qëtu, qëtu baza jonë është. Po që deshtu më dyjera me t'hy pa t'i nel. A, dhe. A si a ki ndru ti flamurin a? Qërë tash që shëndrohet. Veç këshira u ndru. He, u boj i Kosovës. Qësh jo, mërë, a, s'peshe a? A, po, që E, ke që. prit. Bukur, shumë bukur, po do. Qërë në luftu në ti të këshirë flamure, e midis lufte. Hyp, ma. Hyp. A, mbas, O, prit. Kapi. Kapi. O. Kapi. O, diçka më dridhi, bat. E me qka e dalti? Me alti. Që me alti. Po dhe? Nga shpi vlogër që Ti mund është veç që një markirate. Qera u këthim base. E prej ta fost që tu një redeploy. E marrë snipin. Kum, shef, qaj pisi. Qërë i nëllë tenka. Ah, mos u më shef që aty, që të gjuje? Shkoj që e tenk, e la. Që ku më shef që aty? Mbush ma shkoj. A jërë dhe a? Qërë ku i kinash? Ku? Dyti kom që. Ku? Në dori që tu nërë, ta përshë? Po jo, a, qeku, Po, ta po. kirata. O, së që dhe një manet është e? Një manet, a? Mek. A di shalla që kaq. Ja, a.
Lasă, mă-l bombardez. Spuman dron. Cape, bre. Ce ai ăști? Haide la tu. Ce ești cu un headshot mi-a fut. Pici tu, uite. Cucio, ca e. Shkoj t'ja bojm troll. Qatina. Para me do t'ja bo troll. Ama heki dikusha? Ku qaj pas ka heks. Headshot e. Orbra, ti u ngule qëtu në kryqa. Ota. Pistui, ha, ce ce? Cam, cam am impilazione. Ce ce? A da mu, calzăm cur da mu bori deploy, știu ei. Eu, ce ce? A cum șete mu, ce știu, ce? Ce tu mu me pas armesh, ja pas njonit që shirin. We have taken objective Charlie. Ai, e shkele, zotnin. Return to the combat area. Mă să tot se zdeșta me vrea, mă vor. Zdeșta mi-o vrea. Ce ce cu stai pili? Nons. Po de cu e dis dot me cru. Aia. Dol, ce mai bun. We have taken objective Duff. Pici tu uita shna nga fuzim. E murëm nga pozicionin. Ushtria Kosovës, e kini po edhe vetë dëshmitar jeni ju, qëre? Qëre zotnija ka është atyja, ta shra ozdi o njëri asosh. Ja e paskallon mërto. Mërtorin. Po shkojmë edhe njëre në endë. Që t'ja u baza e ty në ej. Uve, a të gej, po. A po është aty një tank. A, se... Ku? Që t'ju arë breki një ej. Të qyre janë hypë kërsh alpet. Qërë, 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 qërë. Edhe në përshpia, ki për fejt. Jo që në përshpia, po. Fulli unë këto në batë. Spishojë në mëshef, dika. A në mëshef, a në x, di. Ta gojmë edhe i gjiro, na spritojmë. Uha, ku ka kërsi, tashi. Tashti zdi, a ke. The King. Ma mërë të lukeri e. Ku që ka rani? Unë jam rrë, ka dhejt. Veç ka lëzëm ku janë bat. Që pi poshti të ka gjundi kushej, tenka. Tash mundet me në kopë. A tash se mundet... kam vjen! Ku... Qa t'ka qule, e di? E pash, pa i zgudzon me ardhë, qëto se... Mosho... Se do t'mi kalu 2-3 qështë sa gjune e... A me mujt me... Me pa veç majen pak mi a pa... A bre, e mora snipin e... Mirë ja bone... Qa t'tek nga vanë... Që që ku ka të shku tenka e, e pash e, që një tjetër qëtu e. Ha dhe thik, qashku i. E pështova, qatë send, edhe një tenko nëllë, ti tenk e madhe heavy tank mund është me më pështu nëse dënë. Qëra e nëllë? Ku? We have lost objective Charlie.
Baš da nam je škup. A jo, pim bosit, nuk shem irë. Dhe i së kthet ajo. Në është të japim 2-3 copa na. Return to the combat area. We have taken objective Charlie. Ananzoni. We have taken objective fire. Oh, e dita se mzoni, a? Hadem biçat cool, more bur. Biçat cool. Çikut na ngul dika e. O i shola na fuqe e tank. We have taken objective Duff. Ora dobbiamo difenderlo. Hadem penzojm ni pozicë këtu. Ai ca ne poziționăm. Cu ce combo e ca ne normal. Ești normal. Ce ăsta se copie? Se copta? Taș cop. Ce-ar foti pat cu ei? Orbun bas e! Kem bas! Ui, bravo! Që ku jo ne? Mediko ka njo! E në mit, njës të kotër, myt ma! Qa e shtre? Qa e shtre sa kic ta fuq qëtu? Ha, që ku o? Aaaa, nuk e kopje! U pajis, Kosova, me heavy tanka, veç këshërën e që të flamurë. Heavy tank. Me këto kurs kom luftu e. As, nuk ja di. Heavy tank? O. Kurs kom luftu me këto më burë. Kusho i me mu, ti a? Unë, po. Ani del tjetër unë, bat. Tjetër unë, bat. Në basi e qashtu. Ku me zhdryb këtu, a mund dhe me zhdryb këtu. Qërë një heavy tank atje? Me që të heavy tank, lejt mund është më bo. A o largë? Largë, valla, duhet pe largët me gjujtë se unë e zdime qëta. Po na nuk dërzojmë, ti din. Ja fusim një a dy për i largë, qërë një sniperist, ku o ka vizlon? Ku qa pishkoj ka? Qa ty jën, dy. Qërë dhe bëjna kanë marë e? A, dhe ti. A ta marën bëjnë? Po, po, hadë ta marën bëjnë. Ate t'ju shkeli kështu. Ate t'ju shkeli. Ate t'ju shkeli se pak ju vyn juve. Edhe kjo tank ma shumë bon zhurmë se sa që ma prishin. Dhe? Qa po këthejt mirë. A, kena divizje. A. Ndo këtë pesho njonin. Shkele është ati për së ngushti, bre! Shkele! I këputa të i shkele! Qërë një medik që të nëllëti? O, dikush në nxëjti! Qërë, qërë, që shpi thot vdekjes hade ade? A e murem që të biktim? Po. Ecëm bashkë ku kem dy tenka ecës atje. Ku bombarderi, ik. Kët
Ti ja kem rast ton kët granat në bëth. Në bëth ja kem rast. Që? Që se kapi e? Që ashtu? A, qëri. Repertirat më në mu? Që ashtu? Qëra e nëllë të shku? Shku va vetë në bëjë, se të njëtë në... 86 ja e ka e. Se kapi. A më së tuarë fartenë kështë që? Kush ramër e vlopi neltit? Ka u më shef qaj. Qërja tje poshte i? A, bre. A, sa njeri ko ka që tje poshte i? Ku të bej, po? Lerët. Që një heavy tank ko ka vjenë, ka lëshu tim. Ta presim që të heavy tank. Qërë një heavy tank atje? Qashtu, 18. Kapi tash. Iki, që e mure në njën e, e mure në njën. Tash mundën me na... A e mure, bra. Tash mundën me na masakru. Dash beson, dash mos beson me një rote, grava që tenk. Ku budon tash? Që që tu pëmarim këtë fëjnë. Anan, flamuri Kosovës. Në shtirimin e bazave. Ana i kanë marrë ato bazat në Elta? Qamir, Samir po këthet kjo heavy tank kanë venda. Du mi undajt. Ania po na bombardone. Në kakol, duhet me ikë. Shumim të lëshu flak e. Ta lëshoj kështu timin. Fast repair. Po, 38 i kom duhet me ik. O, s'po shot Joseph. A s'po shot asune se zekom. Vesh mu isha me kalu qët. Hëp, moreta! Kryje. Ta zhebojmë na një repair, qështu poshtë. Bane një repair qëtu, të shku të poshte. Së vëllodha. A një i ka fajt. Qa ashtu, se sytë mi qele. Ku sa po gjunë që a një e? Mjeki a një e. Për një e mjeki. Shumë ka gjunë edhe lërë mund me gjujte. Po dhe? We have lost objective Edward. S'po dërzot Kosova, e vogël veç zemrën e fort. Ta shë gjumë e bombardet. Kuuu. Janë gjeva një heavy tankes. Dy janë gjeva. Tri. 4 edhe një 5 e ndalim repertirat shpejt shkoj heavy tanka që kjo është ajo 2 heavy tanka i qumë havo s'po një
Ka jënë këta? Qërë, qërë. Kuku. Kosova është e vogël për zemrën e madhe ka. Beson ju. Qërë një tenk po vjen aty. Se kapi po. Ka e ka do në me iko kinez i vogël. Kinez. Që e mërë dhe qëto? Hajt mërë dhe qëto? Që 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 që? Eksplodo mërë mo? Pasha zotin së ka do në me eksploduje. Më nëzi. Plus së kam gjunë dikush tjetëri. Shkoj me një tim, këshri me timit. Kjo është maskim. Nëse kam gre tenka bat, njës të nun. Veq edhe i granatë dhe ju përshëndes të unëve. Duhet me ngre kjo, duhet. Reqa. E më pas te e kini heavy tank. Më zboj gare. Po dhe ik. Jën të ikë sa të mujtë, vëlla. A lërga është? Pak si lërgës, po nuk ka kom. A është të fëjë atë, ku është ajo tenka? Lërgë, lërgë. Lërgë, veç të bëjë ripejru në këta, Kosova. Ekipa, veç një sull me murë. Veç një sull me bonim 2 tenka, 3 tenka i prishëm. Po mjegull që tu. Dhe t'bohet mërë mjegull, pëse? A bohet ma kja metan? Bak, bo! A të ka me të shkel, bre? Ma prej të njerin e! Pëse ma gjun jaronin ti, ku ku që ti o gji haze. Ja kina gërdit. Kërë shonë aty flamuri Kosovës. A, që një evi tenkë? Dy i ki, dy evi tenka. Ta shumë në mujë mu përshëndete e. Po dhe? Kukus po më ti glojnë vesh. Kjo luft, e vërtet. Unë e zdi kujna mundet mësë mi pëlqy që kjo loj. Që kjo është shumë loj e mirë, tepër e mirë. Që në knaqë që tonëve, a në plus kure luni, pa e provu, në ashtë ajo doket dëvedove që s'kini qef luft, doket së është e mirëve që kure lunë, është kapaki i të gjitha lojnave. Shokë, më mërmendje se ka pëlqy videoja, i dona, nëse kini këqyrë dhe i në fund, i dona 500 likes për që të video të forë që i kina bo Kosova në luft, edhe shimë video nashme. Youtubera! Fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shijem!